Në ditëlindjen e djalit ndahet nga jeta tezja e Gold AG, dhimbje, lot dhe një mesazh që preku zemrat e të gjithëve. Një lajm tejet i dhimbshëm ka tronditur sot familjen e Gold AG, duke sjellë pikëllim jo vetëm për të afërmit, por edhe për mira ndjekës të tij në rrjetet sociale. Këngëtari i njohur shqiptar Arjan Agushi ka bërë të ditur se tezja e tij, Lulja, ka ndëruar jetë, duke lënë pas dhimbje të madhe dhe kujtime të pashlyeshme. Lajmi i hidhur është shoqëruar me një postim thellësisht emocional, në të cilin Gold AG ka hapur zemrën për humbjen e një figure shumë të rëndësishme në jetën e tij dhe të familjes. Me fjalë prekse, ai ka folur për sakrificën e tezës së ndjer, e cila, sipas tij, e rriti të birin jetim me përkushtim, forcë dhe dashuri të pafund. Reperi ka theksuar se historia e jetës së Amirit dhe e tij është e ngjashme, duke nënvizuar se dhimbja e humbjes dhe sfidat e jetës i kanë bashkuar shpirtërisht edhe më shumë. Pikërisht kjo e ka bërë reagimin e tij edhe më emocional dhe të ndjer. Ajo që e rëndon edhe më shumë këtë ngjarje është fakti se vdekja e tezës ka ndodhur në një ditë që duhej të ishte festive për familjen, ditëlindja e djalit të saj. Një moment gëzimi u kthye papritur në zi, duke sjellë një dhimbje të dyfisht për Amirin dhe për gjithë familjen. Në këtë ditë të ditëlindjes tënde vëlla nuk e prita që të ngushëlloj, por ai që e ka jetën tonë në dorë, ai di punët e veta e ne pajtohemi me caktimin e tij, ka shkruar Gold AG, duke përcjellë një mesazh të fortë besimi, për ulësie dhe pranimi ndaj vullnetit hyjnor. Postimi i tij ka prekur thellë ndjekësit, të cilët kanë vërshuar me komente ngushëllimi, lutje dhe fjalë mbështetëse për reperin dhe familjen e tij. Shumë prej tyre e kanë cilësuar mesazhin si jashtëzakonisht të ndjer dhe njerëzor, duke reflektuar dhimbjen reale të një humbjeje të madhe. Një humbje që la gjurmë, një ditëlindje e mbuluar me zi dhe një mesazh që preku zemrat e të gjithëve. Ngushëllime familjes Agushi.